Deri në kush do të me pas probleme u taku me njëri tjetrin. Muaj me kallzu. Jo. Po problemi është me dorë mos luaj. Ç'është me dorë mos luaj? Po jo peshkeni kushtetutën. Po do me po pazar. Ja hajde. Jo. Mos u prek, po çfarë dush, mos u prek. Ja hajde deri në. Ja hajde seancën deri në kushtetutën. Po Omar. Ç'është ju pe prekni kushtetutën? Po thoni pazar. Për ju më e rëndësishme është pazari. Mos u prek. Të më shtytëm, mos u prek. Mos u legishte. Ora do të më do. Hajde si një. Si zero. Po ne jam tani. Ja jo, do i dhon vendit. Mos na kallzoni, mos na shini pallovra, o demagog. Mos na shini pallovra, o demagog. Largo dorën, largo dorën. Çish ose na rrëfej dorën për shka. Thirrë shka, thirrë kryetarin ta. Edhe shka. Hajde. Po ne muar me neve me Burrat si për mu. Po, s'është normale kjo. Me këtu pallovra. Jo pa na këtë deri me kallzu pallovra. Shka ne o demagog. Mos më regore. Për marrëveshje. Me kohë jo normal, e shqiptarët kishin respektu kushtetutën. Kuvend, qeveri. Mos më regore.